Unë quhem Fazilia Murati, prej moshës 4 vjeçare kam fillu me shprej talentin për pikturën. Prej moshës 4 vjeçare kam vrejt vetën që po kam dëshirë me pikturu, edhe pastaj kam vizatu filma vizatimur ndryshëm, edhe më kam pëlqyer shumë pastaj ngjyrat, vija që i kam vizatu. Në klasën e tretë e kam vizatu lulin e vocër, edhe ai pastaj mësuesi edhe prindë kanë vrejt që unë kam dëshirë për edhe talent për artin. Kur kom qenë me vogël, kom pikturu ma shumë me laps, me ngjyra drunit, me ngjyra temper. Po tash normal, se cilën herë me kalimin e vitev, shkon të u përmirësu ma shumë, edhe tash punoj me ngjyra akrilik, që janë ma të mira normal. Mas shumë të e mund pëlqen me pikturu natyra qeta, pejsoje, edhe se inspirona shumë natyren. Dizajnët që i bëj skicat marrin kohë veç një ditë, ma shumë jo, edhe i bëj për qef. Po menoj që në të ardhmen me arrit diçka ma shumë me dizajn. Kam dëshirë shumë që me pru diçka të ri, një stil të ri në tregun shqiptar, pse jo edhe jashtë vendit. Gjithë prej e vogël e kom pas ëndër me realizu qëllimin që e kam për dizajnin edhe për pikturën. Edhe po menoj e kom di që kom e mujtë me arrit diçka, po jo deri në këtë pikë. Ma herët, piktura arti nuk është vlerësu, po tash kam fillu edhe me vlerësu pikturën, edhe menoj që nuk kam e pas problema sonë.